të njëjtë të bërë nga ceramika, të punuar me shumë dashuri dhe delikates. Me rastin e 30 vjetorit ambasadës së parë në botë për të drejtat e fëmijëve, Mejgjashi, u shitën në Ankand. Engjëjt e vegjël që vinë një re këtu janë disa nga ekspozitat që do të ofrohen në Ankand dhe shpresoj që të shkojnë në duart e njerëzve të cilët do t'i vlerësojnë ashtu si që janë krijuar me shumë dashuri. Si pas të meluesve, për 30 vite Mejgjashi është përballur me shumë sfida, për rezultatet janë impresionuese. Kuka gledam 300 luge. Kur shoh 300 njerëz së bashku këtu në këtë sallë në këto 30 vjet, 3 dekada që vërtet na besojnë, lavdrojnë atë që bëjmë dhe ka efekt, ka rezultat. Unë jam impresionuar se si është e mundur në një vend kaq të vogël si Maqedonia të ketë një ide kaq të madhe, siç është ambasada e parë e fëmijëve në botë, Mejgjashi, me shumë rezultate dhe aktivitete konkrete. Për kujdesin ndaj fëmijëve ka qenë një motiv shtesë për punonjësit e paqes në ambasadën e parë të fëmijëve Mejgjashi. Ndjenja është shumë e mirë, aq më tepër sot kur festojmë 30 vjetorin e themelimit të organizatës, organizatë e cila kryesisht në domethënë avokon edhe ndrojnë të drejtat e fëmijëve. Pa, ditë të nas me fëkini se që një një kuk është pomë. Busqeshet e fëmijëve nuk kanë qenë kur më pak në mod, dhe kjo është motoja. Le të përpiqemi t'i kthejmë busqeshjet, të shohim se çfar i bën të lumtur fëmijët, çfar bote ju lëm, çfar duhet të bëjmë sot për ta, çfar edukimi, çfar lloj shëndeti. Si pas të meluesve, fondet e mbledhura në këtë Ankand do të përdoren për funksionimin e linjes Alo Bushafko, SOS, e njohër si telefoni SOS për fëmijë dhe të rinj. Oh,